Dhe le të shpallim pas meje. Kjo është Biblia ime. Kjo është Biblia ime. Dhe unë besoj. Dhe unë besoj. Në të gjitha premtimet. Në të gjitha premtimet. Që janë shkruar aty. Që janë shkruar aty. Jezus i fitoi. Jezus i fitoi. Dhe ai premton. Dhe ai premton. Se kushdo që beson në të. Se kushdo që beson në të. Është fitimtar. Është fitimtar. Unë jam fitimtar sot. Unë jam fitimtar sot. Nga çdo problem. Nga çdo sëmundje. Unë jam i shëruar. Unë jam i shëruar. Jam i bekuar. Jam i bekuar. Jam i çliruar. Jam i çliruar. Në emrin e Jezusit. Në emrin e Jezusit. Unë kam autoritet. Unë kam autoritet. Dhe djalli është poshtë kamve të mia. Dhe djalli është poshtë kamve të mia. Unë deklarohem sot. Unë deklarohem sot. Fitimtar. Fitimtar. Në emër të Krishtit. Në emër të Krishtit. Amen. Haleluja. Ja, dhe përëndi. Zotë është mirë. Është shumë e mirë që ne të shpallim, por gjithashtu duhet të mësoj diçka tjetër sot, të meditojmë në Zotin. Të meditosh në Zotin do të thotë të shikosh fitore. Sepse ne shpallim që unë jam fitimtar, por a shikon ti që je fitimtar apo jo? Dhe si duhet të shikojmë? Sepse ndonjëherë ne presim që të shikojmë në një gjëre të madhe që të ndodhi, por duhet të ndodhi këtu njëherë në zemrën tonë. Fitoria duhet të zbulohet në zemrën tonë. Thot i varfëri jam i pasur. Kur e thot? Kur është i varfër. Thot i dopti jam i fort. Kur e thot? Kur është i dopët. Thot i sëmuri jam i shëruar. Kur e thot? Kur e sëmur. Se kur është i shëruar, s'ka të thot. Përna e shumë e rëndësishme që në çfarëdoj situate që ti je, në qo se ke probleme, ke shpia, thuaj në emër të Jezusit unë më paqe. Të boj frymën e sherrit të largohet nga shpia jote. Unë sot duhet të flasë se shpeshherë ne si njerëz akumulojmë ose mbledhim energji dhe shpenzojmë shumë energji me emocione tona çdo ditë. Po për çfarë shpenzojnë ato? Për të mbajtur inatin? Për të qenë të hidhëruar? Për të menduar se si mund t'ia kthejmë dikujt që na bëri keq, të keqen me të keqen? Pra, kjo lloj energjie është një lloj energjie shpenzuar kot. Nëse po mbajmë inat, nëse po hidhërohemi për një gabim që dikush mund të ka bërë kundra nesh, është e vërtet që mund të jesh i drejt dhe mund mos kesh fajn fare, por çështja nuk është tek ty, çështja është zemra jote. Mos e mbush zemrën me inat. Në qoftë se ne mbushim zemrën me inat dhe me hidhërim, kjo është një energji e shpenzuar kot. Sepse në këtë mënyrë, jemi duke humbur një energji të vlefshme, që është nevojshme për çfarë? Për ëndra tona. Në qovë se ne do mbajmë zemrën tonë të mbushur me inat, inati do vrasi ëndra tona të mira. Ti nuk do kesh kohë për të ëndëruar, ti nuk do kesh kohë për të parë gjërat e Zotit, dhe në këtë rast, djalli ka fituar në jetën tënde. Pse? Se ti nuk do të përjetosh dhe nuk do shikosh bekimet e Perëndisë. Nuk do kesh kohë për familjen tënde. Nuk do kesh kohë për bekimet e tua. Ke parasysh ndonjëherë që të ngelet mendja te një fjalë që dikush të ka thënë dhe rrit gjithë natën pa gjumë. Nuk je as për gruan, qoftë je burr, ose qoftë je grua, nuk je as për burrin, por nuk je as për familjen tu, por nuk je as për veten tënde. Pse? Sepse mendja jote ka ngelur atje. Dhe ti ke shpenzuar gjithë ato energji dhe ke qenë pa gjumë gjithë natën vetëm pse dikush të tha një fjalë. Nëse ne falim, kjo energji negative do t'i ki poshtë dhe energjia e ëndrave të Zotit, e ëndrave të shenjta do të rikthehet tek ty dhe ti do të fitosh pozitivitet. Zoti dëshiron që të derdhë hirin e ti. Zoti dëshiron që bukuria e hirit të ndryshoj shëmtimin tonë.
Kennedy George, Kaniela, Stumbukul, Gajaš, Pajan Sotsop na Branu, Porci da Šu, Kaniela, Čenuk na Gajaš, Stumbukul, Jaš, Pajan Šu, Stumbukul, Branda. A Šu me rëndësishme që ne të kujdesemi për bukurin e branqme. Dhe kjo është ajo që qëndron. Kur njerëzit janë adoleshent, deri në rini, janë u shkërqen fytyra e tjere, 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 dhe janë shumë të bukur nga jashtë. Por vjen një kohë që do plagemi të gjithë. Ajo që do mbete dhe që nuk do ndryshoj, është bukuria e branqme. Po si e marim bukurin e branqme, e marim nga hiri i Zotit ton, Jezu Krisht. Në qovë se ne dojemi të hidhëruar, në qovë se dojemi të zëmëruar, në qovë se dojemi të acaruar nga mëgjezit e në dark, atere, ne nuk jemi të bukur shpirtërisht. Sepse gjelozia, mëria, ofendimet, sharjet do të mbysin jetën tonë. Por Zotit dojë që të ndryshoj qëfar karakterin tonë. Pra Zotit nuk nga ka thëritur që të ulemi në kadike edhe thjesht të presim një bilet për të vajtu në qjerë. Nuk është vetëm kaqë. Ne do shkojmë në qiell nëse besojmë në Jezusin. Por Zoti do që gjithë jetën tonë ta kemi një jetë fitimtare. Kjo nuk do thotë që ne nuk do kalojmë ndonjëherë probleme. Po bisedoja me dikë dhe tha, shikoj, nuk do thotë që një krishter nuk përballet me probleme. Ndoshta mund të përballesh me probleme më shumë se sa të tjerët, por ama në mes të stuis ti nuk friksohesh, ti nuk zemërohesh, ti nuk hidhërohesh, por ti thërre, unë jam fitimtar në emër të Jezusit. Dhe ti e di rrugën. Problemi është kush është rruga. Cila është, ka shumë fe në gjithë botën, ka miliona fe, ne njohim vetëm 5 ose 6 këto, por ka miliona fe, miliona besime në gjithë botën. Çështja është, pse është besimi më i mirë nga ata? Sepse të gjitha fet bazohen në rregullat njerëzore. Ulu ka qëherë, lau a qëherë, therë këtë, therë atë. Shkote këj malë, shkote e i malë, vërë një patkua, bëjë një ujë këshu, gatuaj një gjithë tjetër këshu, qëfar do hamë, qëfar do pimë, dhe bazohet ku? Te forca e njeriut. Kurse besimi ju në bazohet ku? Te Jezu Krishti. Bazohet te Jezusi, Jezusi fitoj dhe ne do fitoj. Jezusi e duroj kryshin dhe ne do të duroj vojtën e kësaj bote. Dhe për më tepër ne nuk e duroj me forca tona. Po me qëfar? Me forcat e Jezu Krishtit. Amen? Zoti dëshiroj të nga bëjt të bukur në shpirt. Që ne të jemi aroma e këndshme. Pra, Jezus i kërkon të banoj në ne, që aromën e dashurisë Zotit të ndije kushdo që eshën dhe qakë nesh. Thuaj një njëri tjetëri, unë jam. Unë jam. Aroma e këndshme. Aroma e këndshme. E Zotit Jezus. E Zotit Jezus. Amen. Amen. Ne mund të qëndrojmë edhe në lëndime. Ne mund të qëndrojmë të ofenduar, të hidhëruar. Dhe do të shikojmë që këto gjëra do të atrazojnë jetën tonë. Do të atrubullojnë jetën tonë. Pra në ujë, rreth e qak nesh, nuk do t'jetë i kulluar, por do t'jetë i trubulluar. Por Zoti ka ruajtur gjëra të reja për ne. Zoti ka ruajtur gjëra të mira për ne. Çfarë? Si do t'a fillojmë ne që të marim gjërat e reja? Gjëja e parë, të pastrojmë rrëmujat e zemrës tonë. Shiko brenda zemrës tënde, mendo dhe medito brenda zemrës tënde. Ka rënjë hidhërimi, ka zemërim, ka gjykim, ka paragjykim, ka gjelozi, ka smirë, ka inat, ka lëndim. Shiko, dhe kërkoj Zotë, Zotë, pastroje zemën time. Dhe Zotë do vi, fryme e shenjë, do të vi që të reguloj rëmujën që është në zemën. Në këtë mënyrë, falja, dashuria e atit qëllor do të rezatohet dhe do të mbretërojë në jetën tonë. E gjithë qëllësi është tek zemra jonë. Nuk është tek pamja jashtme,
Pa mirë jashtë merë letë krije, mirë letë regulohemi, letë nëmbajnë bukur, me i jeshi, si do bripla, ashtu si duhet, jo ekstravagant, por, ashtu si zoti do, por ama du të kujdesemi dhe për njeri unë e branqë. Dhe kjo është i pari, të kujdesesh për zemrën tënde. Që zoti të pastroj ty. Ne do të marim një shëmbull nga Zanafila, kapitulli 24, vargjet 63, dhe do të lexojmë rreth Isakut. Isaku ishte i biri i premtuar i Abrahamit. Ndërkaq, Isaku ishte kthyer nga pusi i Laharoit, sepse banonte në krainën e Negevit. Isaku kishte dalë aty nga mbrëmja në fush për t'u medituar, për t'u menduar. Dhe ai ngriti syt dhe pa disa deve që po vinin. Tani, Isaku ishte beqar, edhe Abrahami kishte kërkuar shërbëtorit vet që të shkonte të gjente një nuse për Isakun. Po e dim që në atë kohë ata nuk e shikonin njëri tjetrin. Dhe Isaku ishte në merak. Por ishte njeri njësoj si Iati. Kishte mësuar që Iati kërkonte Zotin, bekonte Zotin dhe lutej, dhe çfarë bën? Shkon dhe mediton. Çfarë shikoi Isaku pas meditimit? Pasi lutet dhe mendon në Zotin, Isaku shikon që disa deve po afroheshin drejt Isakut. Po ta lexojmë pasazhin deri në fund, ne shikojmë që një nga devet kishte hipurkush, një vajzë që ishte e fejuar aty dhe do bëhej gruaja e tij, dhe ishte Rebeka. Një vajzë shumë e bukur. Zoti i solli atë që ai e nderoi. Tani, duhet që ju të mësoni të ndëroni në Zotin. Sepse Bibla është dhënë dhe ka parime aty. Ne duhet t'i marim këto parime biblike dhe t'i aplikojmë një jetën tonë. Shpesher ne nuk shikojmë bekime një jetën tonë, pse? Sepse nuk ndërojmë në Zotin. Në qovë se Isaku do t'kishtë mbajtur mëndjen të lëndimet, të këmërzitjet, të këhidërimet, jam i sigur që asë një deve nuk do kishte ardhur që të sillte gruan e vetë. Është shumë e rëndësishme që ne, nëse do duam që dikush të vijë dhe të silli bekime në jetën tonë, duhet të meditojmë në Zotin, duhet të ndërrojmë në Zotin. Çfarë je duke parë? Je duke parë rrethanat e tua? Apo je duke parë Zoti në jetën tënde? Shumë njerëz shikojnë rrethana, shikojnë probleme, shikojnë situatën e vështira. Dhe shikojnë, po kjo, po ajo, po kjo, po kjo, po kjo, edhe ngatrohen. Dhe në fund, çfarë i gjen? I gjen pesimist. I gjen njerëz të pashpresë. Në qoftë se ti do që shpresa të marrë jetë brenda teje, duhet që ti të ndërosh në Zotin. Ka gjëra, thot Zoti, brenda jush, që akoma nuk shfaqen, për shkak se ti akoma nuk e ndërur, për shkak se ti akoma nuk e menduar dhe nuk e medituar mbi fjalën e Zotit. Kur ne themi unë jam fitimtar në Krishtin, a e shikon ti këtu që je fitimtar apo jo? Apo e thua se e tha pastori? Që e thua se e tha pastori, mirë bën, thuaj. Por përpiqu që kur të dalësh nga kjo derë dhe të shkosh në shtëpi, ti thua Zoti, Zot, më zbulo çfarë do të thotë që unë jam fitimtare ose që unë jam fitimtar. Çfarë do të thotë që unë jam shtëpia jote dhe çfarë do të thotë që jam tempulli yt? Zot, pastroj rëmujat e zemërsime. Dhe Zoti do filloj pastaj. Hapi parës që ne të pranojmë ku jemi. Pastaj hapi dytë është të lejojmë Zotin të na ndryshoj, dhe hapi tretë është të marrim gjërat që Zoti ka për ne. Fjala e Zotit na thotë që ne jemi tempull i Frymës së Shenjtë. Por gjithashtu te Romakët kapitulli 8 vargjet 16 dhe 17, fjala e Zotit thotë: Fryma e Shenjtë i dëshmon frymës tonë se ne jemi fëmijë të Perëndisë. A e ke dëgjuar ndonjëherë këtë dëshmi?
A ke dëgjuar ndonjëherë që frymëshën të thotë ty, ti je fëmijë i Perëndisë? Në qoftë se ti këtu brenda akoma nuk je ndier fëmijë i Perëndisë, thuaj Zotë, Zotë, të lutem ma zbulo. Sepse kjo do të filloj të ndryshoj shumë gjëra në mënyrën se si do jetosh nga sot e tutje, në mënyrën se si ti do të ndihesh nga sot e tutje, që se çfarë bën njerëzit rreth qark teje, se çfarë bën shteti rreth qark teje, se çfarë bën Covidi rreth qark teje, punë e madhe. Ti do thuash te mua nuk do qaset në emër të Krishtit. Pse? Se ti je fëmijë i Perëndisë. Dhe ti nuk do kesh nevojë për vëmendjen e njerëzve. Më foli ky, më foli ai. Të foli lavdi Zotit, të foli, s'kemi ç'të bëjmë. Punë e madhe. Po çfarë të intereson ty? Unë jam fëmijë i Perëndisë. Kjo do të na interesoj. Vëmendja e qiellit është mbi ty. Sytë e qiellit janë drejtuar tek ti dhe ai të thotë: "Biri im, bija ime, unë të dua shumë." Duhet të meditoni për gjërat qiellore dhe jo për gjërat toksore. Apostulli Paul thot Kolosianëve që keni në mendje gjërat që janë atje lart dhe jo gjërat që janë këtu poshtë. Dhe do të prisni të merrni nga unë, thot Zoti. Pra, ne duhet të presim që Zoti do sigurojë për ne. Se sa, se si, është puna e tij. Por ne e dim, sipas Efesianëve 3:20, që kur ai siguron, çfarë siguron? Siguron më tepër nga sa ne mendojmë dhe nga sa ne kërkojmë. Kështu që ne duhet të dorëzojmë zemrën tonë, ne duhet të dorëzojmë ëndrat tona tek Zoti. Jezus i tha, aty ynë që je në qiell. Nuk do të thotë që fetarët thonë bën 7 herë lutjen aty ynë që je në qiell dhe je falur mëkatet. Ose do bekosh, jo, nuk e ka këtu muhabetin. Ne duhet të shikojmë vizionin qiellor, cili është plani dhe vullneti i Zotit që po kryhet në qiell tani në këto momente. A ka sëmundje në qiell? A ka mërzitje në qiell? A ka probleme në qiell? A ka sherr në qiell? Nuk ka. Atëherë pse duhet këtë këtu? Zoti po pret që ti dhe unë të zbresin çfarë? Vullnetin qiellor në jetën tonë private? Të zbresin vullnetin qiellor ku? Në familjen tonë? Zoti ka thënë që në familje që e kërkon Zoti do ketë dashuri. A e shikon ti dashurinë e Zotit të manifestuar në familjen tënde? Nëse nuk e ke parë akoma, çfarë? Shiko vullnetin, investo. Mos merr që, më bëri buri mua, kaq vite më parë këtë, ose më bëri gruaja mua, kaq vite më parë atë, si ja harroj unë atij, harrojeni problemet. Fal dhe haro. Fal dhe haro në familje. Mos mbani inate në familje. Sepse po mbani inate, nuk do zbresi dot prani dhe vullneti i qiellit. Të njëjtin gjë, nëse jeni fëmia dhe ke prindrit. A më bëri babai, a më bëri nëna, a më bëri motra, a më bëri vllai. To janë gjëra që ndodhin, fal. Nëse ti je i krishterë në shtëpi, fal. Zoti thot, fal. Dhe çfarë? Dhe ndëro pastaj. Dhe ndëro çfarë? Ndëro dhe lutu që prindrit e tu të shpëtohen. Ndëro dhe lutu që familje jote të shpëtohen. Të besoj të Jezusit. Dhe ke për të parë pasë që Zotit të t'i ndryshoj gjërat në jetën tonë. Zotit ka vendosur pjesën krijuese në ne. Kur ai krijoi Adamin dhe Evën, a i e kryoj në shëmbulltyrën e vetë. Dhe, a i ka vendosur dhuntin e kryimit brënda nesh. Ne jemi kryuës. Patëm një probleme e lavatrice para dy ditësh, edhe e regulluam në shtator, po me sa duket a i ustaj bëri si kur e regulluam, a mori ca lege dhe a që ndet. Edhe a i dhe po lute, Zot më dhiq, Zot më dhiq, Zot më dhiq, Zot më fol, më fol, më fol. Dhe pasaj thot, po sikur të kontrollojmë që ka të tapin që blokohet. Po mirë, dhe shmajle ta kontrollojmë. Vajta në fillim s'po hapim e ka qavit mora e qeles. E hapa të,
Oqa të shikoje, e ishte blokuar i tevi. Gjitha ju i doli kur hoqim tapi. Edhe në gjerat të tila, ka tapa një jetën tonë, që blokojnë bekimet e Perëndis. Por ne duhet të lutem i Zotit që Zotit të na e zbuloj, sepse janë ca gjera që tapin do të heqë, nuk do të heqë Zotit. Zotit më ka krijuar durët, më ka krijuar mendjen, që unë të marrë qelësin edhe ta vidosë, nuk ishte në një gjë e madhe për ta bërë. Por në qovë se ne do rinim të merë një prapë kustajnë, kushtë të disa lejtë do rëmjerë të prapë. Pra ne shumë e rëndësishme që ne të aplikojmë të gjinin e Zotit në jetën tonë. Pra të dëgjojmë Zotin, po si do të dëgjojmë Zotin në qovë se nuk meditojmë. Një ditë, ndjeva, lutu për Noemi, edhe nuk lutu. Ishte në shkollë, edhe ndërsa Emanueli shkon dhe e me, vjen me buzën me gjatë. Duke luetu me një fëmi, kishe qarë buzën, për nga Zotit që ishte pak. Dhe unë djeva shumë keqë pra nga vetës që nuk ju binda ndjesis që Zotit më dha. Mësova nga kjo, dhe në bas dy ditësh, po shkoja për të marë Noemi prap tek shkolla, dhe shikoj në qenin, në anë të rrugës. Ishte një qenë që pekotit. Dhe frëma e Zotit thotë, ki kujdes nga e qenë. Atër i mbrolla forcat, dhe kur kalova afër, e mbrolla veten, dhe në moment që u kalova afër, a i qenë më sulmojë. Në moment që a i sulmojë, u hodhë për të kafshurë, unë i gjojda me shjelëm dhe a i shëndet, i ku me vrapë, i ku qenë i duke u lëritur. Por jam i sigur që në qënë se unë nuk do kishe bindur dhe gjimit të frymës e Zotit në frymën time, atere a i qenë do më kështë ka fruar të pulpa. Êshtë shumë e rëndësishme që të ndërsa e ecim, t'i bindemi zërit e frymës shenjtë. Nuk është në një qudi e madhe. Kur ti fillon dhe mediton bi fjallën e Zotit, nuk e se unë jam do një super njeri. Lajon beti tha që kam ndira një qitë e Zotit sot që t'i jenë me ne, dhe lafti Zotit janë, Biblia e thot që janë. Nuk e se po thot në një gjemë më të qudiqme, por qfarë? A i meditoj në adhurim. Kur ne këndojmë ato këngët në adhurim, meditoj me fjallët e këngës, kur atë të thuet, Zotë, unë jam shtëpia jote. Thuaj Zotë, Zotë, zemra ime e shtëpia jote. Eja dhe më mbush, eja dhe më qëshiro. Unë duhet të hynë në dimensionin qilor, unë duhet të shikoj prezencën tënde. Dhe Zotë do të bëj të zbuloj lavdin e ti një jetën tënde. Ka ardhur koha që qielli të vijë në tokë. Por Zoti ka nevojë që ne ta sjellim. Kjo ishte e çfarë po i thoshte ai dishepujve. Qielli dëshiron të zbresi në tokë, por ju do ta sjellni vullnetin tim. Qielli dëshiron të vijë në tokë, por ne do ta zbresim vullnetin e tij në tokë. Jemi ne që do ta kryejmë. Janë disa punë që Zotin na i ka lëhne në dorë. Kur para 5 vitesh, kur tu nuk ishte kishë, kur asnjëri nga ju nuk ishte këtu, unë dhe Aida dinim në rrugët e Alindemi dhe luteshim. Ne ndërruam që do kemi një kishë këtu. Dhe Zotin ju soli një nga një, dy nga dy, dhe ju soli ju dhe këtu. Tani ne ndërrojmë që do ketë akoma më shumë njerëz të tjerë. Dhe Zoti respekton ëndrat tona. Pse? Sepse janë ëndra brenda vullnetit të Zotit. Cili është vullneti i Zotit? Që gjithë bota të shpëtohet. Në qoftë se ne kemi ëndra të Zotit, Zoti do t'i shpëtojë ato. Zoti do t'i plotësojë ato. Por Zoti është duke kërkuar për njerëz që të ëndrojnë vullnetin e tij. Cili është vullneti i Zotit për jetën tënde private? Zoti do që të bekoj ty, por apo ndëron ti bekime? Se në qovë se ti se ndëron bekime, s'ka si të asjeli Zotit. Duhet që ti me gojën tënde të thuash Zotë zbrite planin dhe vullnetin e qielit në jetën time. Zoti i foli në frymë Isakut, sepse Isaku doli për të medituar. Mendimi i thellë
ka të bëjë me meditimin. Pra, të meditosh mbi premtimet e Zotit. Kur rrinet pa gjumë të shqetësuar dhe të mërzitur, ne meditojmë ku mbi problemet. Ne meditojmë mbi lëndimet, ne meditojmë mbi mërzitjet, dhe pasaj, shpesh herë, ëndrat që shumë njerëz i shikojnë vijnë për shkak të muhabeteve që bën gjithë ditën. Bën muhabete gjithë ditën për shqetësime, për mërzitje, për hidhërime, normalisht do dalin natën, sepse turi ngarkohet. Ngarkohet, por normal në qoftë gjatë gjithë ditës ti fillon dhe lexon Zotin dhe flet për gjërat e Zotit, ato do të ngarkohen në atmosferën tënde dhe ato do të dalin ty në ëndër. Është shumë e rëndësishme që ne të ndërrojmë çfarë gjërat e Zotit. Ëndrën e Zotit. Cila është ëndra e Zotit për ty? Isaku ngriti sytë dhe pa. Ngri sytë dhe shiko. Mos i mbas sytë rrethanat e tua, hiqe vëmendjen nga rrethanat, dhe mbaj sytë ku? Te premtimet e Atit. Çfarë premton Ati në Bibël? Ne e kemi thënë, po ka 355 premtime në Bibël, kështu që Zoti thotë që ti je i bekuar, atëherë pse jam i mërzitur? Zoti thotë që ti je i begatuar, pse ndihem i varfër? Zoti thotë që ti je i shpenguar, pse ndihem keq? Zoti thotë që ti je i falur, pse unë ndihem i mosfalur? Pra shumë e rëndësishme që ne ti marrim to dhe ti deklarojmë në jetën tonë individuale. Pra, të mos bajmë syt të rrethanat, por të bajmë syt ku? Tek Zoti. Shikoni premtimin. Kur ti shikon premtimin dhe ndërron mbi premtimin, premtimi fillon dhe shfaqet. Duhet ju them kaq. Rebeka juaj do të vjen. Gjithashtu e shoqëruar me deve, sepse nuk ishte vetëm. E shoqëruar me bekime. Premtimi yt do të vi. Duhet i them atyre që janë beqar. Ndëroni për burra të krishterë ose për gra të krishterë. Dhe Zoti do të sjellë në kohën e vet. Kërkoj Zotin. Ne njohim plot njerëz që kanë duruar dhe në fund Zoti i ka bekuar. Josueu 1:6. Fjala e Zotit thotë: "Ji i fortë dhe trim, sepse ti do të bësh që ky popull të zotëroj vendin që u betova të jap etërve të tyre. Vetëm tregohu i fortë dhe shumë trim, duke u përpjekur të veprosh sipas gjithë ligjit që Mojsiu, shërbëtori im, të ka urdhëruar." Mos u shmang prej ti, as djathas dhe as majtas, që të kesh mbarësi kudo që të shkosh. Ky libër i ligjit mos u ndaf kur nga goja jote, por mendohu për të ditë e natë. Kushdo që të ketë mbarësi, kushdo që atje ku ti të vendosësh dorën të ketë bekim, a do të kesh? Medito mbi librin e Zotit. Meditohu mbi fjalën e Zotit. Lexohu çdo ditë fjalën e Zotit dhe lutu çdo ditë me fjalën e Zotit. E di shumë njerëz thonë që unë lutem dhe lutem vërtet. Por mënyra se si lutem nuk është fare nga Zoti. Shqiptarët thonë që unë lutem se kam parë gjyshin, kam parë te, kam parë atë, por mënyra se si lutem nuk është fare nga Zoti. Që ta dish që po lutesh atë që është nga Zoti, lutja jote duhet të ngrihet nga ky libër këtu. Jo që ka thënë gjyshit, jo që ka thënë babaj, se ne e dim shumë që babalarët tanë e gjyshit tanë nësohën komunizmi. Edhe ata do në mësojnë e tani se si lutemi. Jo është gabim. Lutu që fa thot fjala e Zotit. Lutu që fa thot fjala e Zotit. Dhe në moment që ti do meditosh dhe do lutesh, që fa thot vargutet, ky libër i ligjit mos u ndaf kur nga goja
por me ndohë për të dit e nat, duke kërkuar të veprosh si pas gjithë atyre që janë shkruar, sepse atëherë do të kesh sukses në veprimet e tua. Atëherë do të përparosh. Atëherë do të qojsh dhe të shkërqesh lavdinë e Zotit. Nuk mund të qojsh dhe të shkërqesh lavdinë e Zotit nëse nuk mediton me fjallën e Zotit. Besimi vjen nga dëgjimi dhe dëgjimi nga fjalla e Zotit. Shumë njerëz thonë, po unë nuk kam besim. Ku ta gjej besimin? Lutu që të besim. Jo, nuk lutem fare. Merë besimin ku? Te fjalla e Zotit, lexo. Është përgjegjësia individuale e çdo besimtari. Ne nuk duhet jemi dembel. Besimtarët që janë dembel nuk marrin ndonjëherë ndonjë gjë. Besimtarët që janë aktiv, që e detyrojnë veten të pastrojnë rrëmujat e zemrave të tyre dhe fusin dritën e fjalës së Zotit në jetën e tyre, këta janë besimtarët që do marrin bekime në jetën e tyre dhe do shikojnë prezencën e Zotit, dhe do shikojnë lartinë e Zotit, e do shikojnë angjëj, e do shikojnë edhe shumë gjëra të tjera nga brapa. A ke dëshirë që ta kesh këtë gjë? Në qoftë se ke dëshirë, çon në këmbë dhe të lutemi së bashku. Leti mirë nduar të ardhë. Frymë e shenjtë, ne të falenderojmë ty, që të ti na fole sot. Lutem sot, që ti do vish në zemrat tona, dhe do të pastrosh rrëmujat tona. Ne e lëmë zemrën tonë, në duart e tua. Dhe ajo është shtëpia jote. Ne kërkojmë të dëgjojmë zërin e frymës. Ne refuzojmë sot që të shikojmë rrethanat. Por ne duam të shikojmë lavdinë tënde. Në emrin e Jezusit. Na jep dëshirë. Na jep etje. Për fjalën tënde. Në emrin e Jezusit. Ne lutemi që të kemi ëndra të shenjta, që të kemi meditim në ty, dhe të shikojmë planin qëllor. Më zbulo planin qëllor për jetën time, për familjen time, për kishën time, dhe për kombin. Në emrin e Jezusit. Amen.